ti me kanape tani dremit, ndofta gjumi endes të kazen, abazhuri mbi kjerpikët ndrit, libri nga gishtrinjtër të karen. Para teje ndal mendimi im, jemi dashuruar edhe sharë, jemi ndarë hidur në dhëtim, o drejt njëri tjetrit kemi ndarë. Dhoma heshte rruga larkë gjëmon, ti she hendra kaltëroshe shumë, unë ndonë se pi dhe mo gadonë, me zifle se jam njeri pa gjumë. Je për mua endër qasë të orë, teoremë e turbullt dhe dilemë, po të jem vërtet një Pitagorë, ti je me vështira teoremë. Pa eja të kuno qenjë sy manushake, afromi buzët e tua që vinë erë, qumësht e barë. Afromi buzët e lëpim në qafe në faqe, se dua diçka prej teje të marë. As pak mos ju tremp nikotinës që nxori duhani, dhe ra në gishtrinjtë e mi të thatë, le të duket pena ime si fyel qobani, dhe kopsa je leku si syri i një bejke të bardhë. Pa eja të kun o qenqi i argentë, dhe në vesh nga dalë blegrimë, të blegri edhe unë me ty sa të luaj nga mente, se mali aq më ka marë për fëmininë. Në mes të rrugës, në faqen e malit ngeca, vetura ime seste për para. Qka ndodhur? Një tufë me keca të bardhë të zinjë lara-lara. Asi kur veç njerin ta fut në makinë, e ta shpije në lidhjen e shkrimtarve dhe artistëve, ta shohë shejtani krijimtarinë, ta shohë shejtani jetën e gazetave e revistave, në mes të rrugës në faqen e malit ngeca, ju falemderit o keca. Çto vrasëm mendjen, rime në kuzhinë, bjerë gjellë pangrenës mbesim, na pihet ujë pimë, na rriten thonjtë i presim. Më ndodh si kur sjetoj në vendin tim, po në një vend të huaj dhe të largë, në një qytet me buba dhe me minj, mes mureve të rjepur dhe të lagët. Çuditem pse kështu më duket shpesh, kur s'ka njeri shtëpia kur jam vetëm, kur shiu në dimër fluska ngre në shesh, dhe mua fluska ma bën jetën. Më ngjan sikur dhe shtrehet derdhin helm, helmohemi çdo qast me njëri tjetrin, se di nga vjen ky helm, e s'kam shtë them, veç sho se roba tona helm në rjedhin. Ky vend më duket do helmohet krejt, nga helmi rjedhur vrimash në themelet, pastaj do tundet toka në tarmet, dhe djalli madh do qeshet e zgërdheshet. Dhe kur rreth meje ka me dhjetra njerës, kjo më lëndon dhe shpirtin më gërvisht, më bënd të qaj si nxenës prapaterës. Ma dhe qaj njerës,
Të heshtësh filikat diku në kafe, të ndjekësh shushuritjet në filxhanet, pa një mendim të keq, pa zhur me lafe, të shohësh shiun të kërcet në gjamë, të heshtësh në ndërim për diçka tjetër, diçka të largët mjegullit mbuluar, si do rëshkrim e atestament i vjetër, diku i fshehur, tretur e haruar. Të ngrihesh, t'ikësh përsëri i heshtur, në trotuarin ku pështyjnë në rete, në nësqetull çantën viteve të rjepur, ku mban një laps me 2-3-4 fletë. Ti lutesh vetes rrugës duke ecur, ah mjaft lafosëm, s'kemi qëtemi prapë. Një qerë dhe zogu në në balkon kam vetur, nga vere shkuar plot me ankth e vapë. Është koha kur dalin kusarët rrugicave, dhe macet bashkohen në mure e në tuba të trashë. Është koha kur kurvat të mpita prej ngricave kthehen e flenë e të dalin të nesër me njashtë. Është koha kur unë e braktis balkonin e vjetër, me raqe e rangula mbështetur pas murit. Është koha kur shkoj e vi duke mbajtur në dorë një letër të bardhë pa gjurmët e shenjat e trurit. E truri tim që ka heshtur në qatë si ora e madhe, apo si aparati morsit të hershëm, që shenja sjep për informacione e ngjarje, për njerës të vdekshëm e të pavdekshëm. Është koha kur macet dëgjoj në tubat e shiut të taracës, dhe gishtat kërcas si kokra arash të forta. Është koha kur mblidhem shuk në në peshën e natës dhe pres i frikshëm kusarët të vinë të këporta. Në fakt, të vinë e të vjedhin të këporta për balë, ajo është e pasur si qëtonë, ndërsa unë asgjës kam me vlerë të rallë, frigori feri për buzë të mija të thara ka 4 limon. Ti je kaqe brishtë, kaqe mirë, ja kalon në botë e më të bukurës. Aq sa poezinë kam dëshirë, ta shënoj për ty në krah të fluturës. Flutura pastaj të marë dhenë, tu tregoj maleve dhe fushave. Shkruan vargje një poet me penë, edhe si për krahëve të fluturave. Ju fut një dhembet në muskujt e kujt të domates, me sytë të qaplyer plot neps e plot epsh, në sheshin e skuqur të pjatës, ku behet kjo luftë për gjakte, kjo luftë agresive që kurë nuk heshtë. Prej buzëve tuaja dëgjoj lebetitjen e qengjit të butë, dëgjoj rënkimin e viqit kyqarë, pangopur ende me jonxhe me barë, dëgjoj nga mustaqe tuaj në formë e furqës, tmerrin e pulës dhe lepurit të fushës. Këtu ku ju përpikni krah e buzë e gishtrinë, svështroj truezën po luftën, në muskujt e qengjeve të gjallë dhe mbeturin të pjekur u futën. Këtu ku ju përpit një krah e buzë e gishtrinjë, svështroj truezën po luftën,
në muskujt e qenjeve të gjalla dhe mbeturim të përgjakur u futëm. Ju shoh dhe dridhem si flet e lofatës, më duket sikur i fut një dhembët në muskujt e mi, dhe jo në muskujt e kuq të domates. Ju hames, triumfator të luftës me emrin Lakmi. Kuti e shkrepseve e vitit 60, një disk i vjetër gramafoni me një tango. Pastaj kalon një pshirëti me lehtë, koltuku qepur në kuris me spango. Të gjitha të haruara me kohë, si renjet në një hi në përcëllim. Në borqim ton dë bore pakës lohë, mbi disk të gramafonit shket një pshirëtim. Qimbeti zogu të vdekur në fluturim, një pende len atje në përdeg, një qerdhe në lis, a në plep në biburim, a kopshtit e fshehur në nstrehet. Qimbeti zogu të vdekur vërtet, a i nuk hodhi si unë o vargje në letër, a mbetën këngët që la si poet, në trashëgim për një tjetër. Filua rete renda si anije, lundrimi në një det pa anë fund. Të humbën në talaze kaltërsie, si kur piratët djaj t'i bënin shkrum. Këto anije si përbindë shashtrire, të duket se asgjë si tund e tret, por vjen një qast dhe shpejt në hapësire, prej tyre mbetet qoftë e një skelet. Gjithmonë kur nisem diku në udhëtim, më mbeten pa bërë plot punë. Një miku tim haroi t'i dërgoj një shënim, mos lodhet të kthehet tek unë. Një zogu si le në dritare pak mel, si që bëj zakonisht ditë për ditë. Pa pritur nga mendja më del, të shkoj të paguaj qiranë për uje për dritë. Svare se këmisha një kopsë s'mka, për drejt askush su kujtua t'i qepi një tjetër. Një lidhë se këpucës se di se kura, më duhej me gjitëse vjetër. Ka gjera thjesht njerëzore, për shembul një telefon, s'kujtoj t'i bëj njeriu të sëmur, pastaj në udhëtim ky faj më mundon, më duke si kur ata kele pas më zenë me gurë. Kështu gjithmonë kur shkoj diku në udhëtim, për gjysë mile punët, sari ti mbaroj asnjëherë, rizgjuar natën e fundit e sytë i hapë si hutin, po gjerat përzihen si fletët në nerë. Sikur të rëzohet në malë kjo avion, ku unë udhëtoj nga Greqia, askush se mbaron fletorkën për gjysmë me vjershat e mija. Ata do të hapë sadia e mjerë, pa dashur ashtu kotë së koti. Mbi vjershin e lenë për gjysmë do bjerë, e nëzehta pikës e lotit. Pastaj, do të nëzjerë nga qanta shaminë, e vetme në dhomë, letorkën do mbyllë me një pshërtimë, i shkreti, i linte gjerat për gjysmë gjithmonë. Nuk je kërkund,
kjo ditë e nxehtë e gjatë, mburoj me pluhur rrugën gjerë në fund, vështroj në zhek në pluhurin e thatë, po ti nuk je kurku. Dhe me gishtrin mbuloj fytyrën time, pasaj këmishin e rënduar shkumt, nga pluhuri për dhe rëzohen thrime, po ti nuk je kurkum. Jam gati të kërkoj çdo kokër pluhuri, dhe në kërkim si arkolog të humb, vesh të të gjej e humbura që kuri, po ti nuk je kurkum. Përse po këndon i nemuri gjon në plepat e gjatë, mos dil në balkon, nuk dihet se ç'vjen nga kjo natë. Ky gjon i vetmuar diçka të hidhur po ndjell, diçka të fshehte të turbullt, e sheha të plak që po vjell në mshtyllën e dritës së purpurt. Se dimë nga erdi ky plak filikat, pështetur në shtyllë si konkë, po mbase për humbur në një restorant, ka ngrenë një veza cironkë. Cironka ka qenë ndofta me helm nga fermenti, mos dil në balkon po të them, sjell erën e prishur qyteti. Më jep një diçka të shtur, për shembul një gjoke prej plaku, një torbë dervishi të mbajtur dikur, apo një kylaf të gjatë të shajaku. Mjafton të kem për të shturur diçka, diçka në bodrum a në guvë, për shembul litarin e varur në tra, a breket që mbathe një kurvë. Vërtet marimanga e fjetur në mur, ka thurur prej kohësh një rjetë. Malini rjetën e ndritur të ashtur, me fijet e saj të bëj një gjaket. Ky qytet ka ndofta mira qenë, veç rrugica ime ka 40. Po mërzitem shumë e keq më vjen, se ka qenë dhe s'ka asnjë poet. Asi kur nga qenë të veç një qenë, për çudi të kthehej në poet. Sinqerisht o mikë të mi ju them, zdo ta kishte shokun ky qytet. Kohë më vonë, andofta më shumë, kur të ketë bleruar një dardhë, dhe kur lumi në prill të zbresë me shkumë, unë e di, do vi me kalin e bardhë. Pare ush do shfaqem, që spatët fat të më njihni, se disa nga ju, vërtet u lindët më vonë, dhe të tjerët mbase se dinin që mes tyre jetoja diku në një dhomë. Dhe shkruaja librin e fundit të vështirin, korrigjuar radhë më radhë, unë e di, do vi kur ju të notoni mes gjumit, mos haroni, do vi me kalin e bardhë. A doni të behem pëllumb bi pëllumba, më kini pëllumb që tani. Heth robat nga trupi, e vishem me pupla, dhe kthehem pëllumb nga njeri. Filoj të gugas si pëllumbat gugasin, andej e këtej kuturu, gugu mbi balkonin, gugu mbi pulazin, gugu në dritaret, në nështrehet gugu.
Adoni të behem pëllumbi pëllumba, më kini pëllumb me gjithë mend. Tju qmen dhe guguja nga gusha me pupla, pastaj në mërzi të më vrisni në vend. Trishtimi im çdo mëngjes është i madh, dhe nervat të prishura. Kërkoj çorape të pastra të mbath, i gjej të grisura. Ka shumë njerëz shtëpia ime këtu, dhe dera sa mbyllet aq hapet. S'me len asgjë pa përdorur, në lesh, a në dru, dhe veç arrish çorapet. Në djallë të gjitha s'më duhet asgjë, jam plak dhe as ngrohem, as ftohem. Ndaj hiqem me një anë e zbejze, veç për çorapet tërbohem. Çdo ditë i grisëm këpucët, i prishëm dhe dhembët. Njëherë i shkojmë dentistit, pastaj këpucarit. I thuejmë telat e qadrës të klagim rrugëve këmbët, gjersa të vimë pas zjarit. Çdo ditë i grisëm këpucët, i prishëm dhe dhembët. Kështu na shkon kjo jetë në asfalt a në lutësë. Ku mbajmë trupin mbi këmbët, gjersa mos kemi nevoje për dhembe këpucët. Kërkoj një kostum se të vetin e kishte të vjetër. Do shkonte diku në një vend, unë e ti, ja dhashë kostumin me gjithse të hollë si letër, por ndofta pak më të ri. U kthye nga rruga e largët, kostumin vonoj të masilte, s'ka gjë, ishim miq. Një ditë e mora vesh nga njerës të afërt, më thanë se vdiqë. Nuk mbylla syat të natën, të nesër me në shkova nga dalë në varim, i shkreti edhe në rrugën e gjatë, e mbajti të veshur kostumin tim, këpucët si desh e sjellash.